6 vjeçari e dhunuar nga babai ka pësuar dëmtime të rënda në mëlçi pas përplasjeve në mur. Mjekët e traumës që i shpëtuan jetën thonë se ka dëmtime edhe në organet të tjera. ABC takoi vogëlushën në dhomën e spitalit. Vajza po rikuperohet pas operacionit. Gjykata la në burg babain 27 vjeçar që pranoi dhunën fizike ndaj së bijës. Prokuroria kërkon nga banka të nivelit të dy transakcionit e dy viteve të fundit të 13 kompanive call center në netim. Dyshohet për mashtri me vlerë 10 milion euro të qytetarve në vendet TBS që besonin se po investonin në bursa apo moneda virtuale. Disa prej tyre paguan shuma deri në 100.000 euro. Shoqata e bashkive kërkon nga gjykata kushtetuese të mos marrë për bazë opinionin e Venecias për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Përfaqësuesi i saj ligjor Jordan Daci tha se ky opinion nuk është detyrues. Kushtetuesia rimori sot në shqyrtim kërkesën e shoqatës së bashkive për pavlefshmëri të zgjedhjeve lokale. Vendimi shpallet brenda 30 ditësh. Debate në Komisionin e Ekonomisë për paketën fiskale të vitit të ardhshëm, heqja e rimbursimit të TVSH-s për prodhuesit e qumshtit u kundërshtuan edhe nga ligjvënës socialist, kontestime pati edhe për taksën e naftës për jatet. Deputetët socialistë janë gati për ndryshime pas diskutimeve me grupe interesi. Bashkia e Firit është e pa aftë të ndalojnë ndotjen e gjanicës. Kompanitë e naftës përfitojnë nga ditët me Shqipër të derdhur në lumë betjet e karburanteve. Banorët ankojnë për erën e rëndë që përhapet në qytet nga hidrokarburet dhe rrezikun nga sëmundjet. Asnjë përgjigje deri tani për derdhjen e naftës në gjanicë.